Shtetet Bashkuara dhe a mendoni se është për meritën tuaj personale e gjithë kjo vëmendje e Shtetet Bashkuara të Amerikës për vendin tonë, të gjithë qeverisë në Shqipëri, kanë qenë gjithmonë pro-amerikane. Por duke se tani vëmendja e qeverisë amerikane është në maksimum. Është për fakt të gjo strategjisë apo është merita juaj personale? Suksesi është fjalë madhe, edhe nuk e di çdo më thon vizitë suksesshme të drejtën, sepse normalisht vizitat e këtij niveli janë të paraqitura dhe nuk ka surpriza. Mund të ketë ndonjëherë një vizitë pa suksesshme për shkak se gjërat mund të shkojnë mbrapsht, që mos më ka ndodhur deri më sot. Por ajo që është e rëndësishme është që ne kemi arritur atë që kemi dashur ku jemi nisur, qoftë me organizimin e ndjeshëm kur ishim së bashku në New York dhe ku faktikisht kemi pasur një audiencë goxha të gjerë për mesazhet tona lidhur me Këshillin e Sigurimit dhe praninë tonë në Këshillin e Sigurimit. Qoftë këtu me takimin me sekretarin e shtetit, me cilin kemi rrokur gjitha temat e para caktuara për të diskutuar, që janë faktikisht gjitha temat e bashkëpunimit tonë me Shtetet Bashkuara. Për sa i përket nivelit, mendoj që ne kemi ditur në këto vite të ndërtojmë mbi bazën e mbarshme dhe ta çojmë politikën tonë të jashtme në nivel tjetër. Kjo nuk diskutohet. Dhe sigurisht, kjo nuk është merita ime personale, kjo është merita të gjithë atyre që bashkë me mua kanë kontribuar në këtë përpjekje që faktikisht në arenën ndërkombëtare ka vendosur Shqipërinë në një pozicion komplet tjetër nga ai që ka pasur deri dje. A keni ju lidhje personalisht? Dhe u diskutua pikërisht kjo çështje dhe gjithë shfillimet politike që pasuan në takimin me sekretarin e shtetit? Shkolla e non-grata e Sali Berishës është merit 100% e Sali Berishës. Një nuk ka diskutim. Shtetet Bashkuara thjesht e kanë konfirmuar me vendimin e tyre meritën e tij për të gjitha ato për cilat ata e kanë shpallur në ngrada. Dhe të thuash që Qeveria e Shtetit Bashkuara mund të influencohet nga faktorët të jashtëm për vendimet kësaj natyre, do të thotë faktikisht akuzosh Shtetet Bashkuara se janë një shtet pa dignitet, pa seriozitet, pa integritet, dhe se ka një qeveri që korruptohet për qëllime të tretve. Kjo është absolutisht diçka jashtë realitetit. Këto janë vendime të cilat merren me procese të mirë përcaktuara dhe nuk kanë asë lidhje me faktorët jashtë. Në Shtetet Bashkuara dhe të loboheshin dhe dhe të implementoheshin kaq kollaj. Atëherë ato do të ishin sot për i vitesh peng i diktaturave dhe i regjimeve që kanë pasurira maramëndëse. Por kjo nuk ka ndodhur dhe nuk ka si ndodhur, se Shtetet Bashkuara kanë komplet tjetër temel të ekzistencës së tyre, tjetër qasje, tjetër filozofi, tjetër mënyrë funksionimi, tjetër, kështu që është gjitha një farsë për të ardhur keq, me të drejtën. Edhe akoma më për të ardhur keq janë ata që besojnë në të tilla marrëzira. Diskutuar në shfillimet politike në takim? Kjo është çështje që i përket shkuarës, nuk është çështje e tashmes dhe të ardhmes, çështja e Sali Berishës dhe vetë Sali Berishës janë çështje të shkuarës, nuk janë çështje të tashmes dhe të ardhmes. Zotë Kryeministër,
Tania e Shqipëris një thonë antarë jo për herëshë në shënë e sigurimit, është një nga rritë e nuk ndaje që ka pak në bërë njërën në gjithë historinë e ti. Gjatë muatë qërshorë, ne do të rritëm presidencën e radhës e shqipët sigurimit. Cilat janë misma konkrete që do të ndërmarë Shqipëria gjatë muatë qërshorë dhe a do të finalizojë i në qërshorë dhe do duhen të rritëm? Dhe në qërshorë ka kohë, sepse puna e Këshillit të Sigurimit është punë intensive e përditshme edhe çdo ditë sjell gjëra të reja. Dhe ne në qershor do të rikthehemi këtu, ose më sakt, do të rikthehemi në New York për atë tjetër moment historik ku Shqipëria do të ketë presidencën e Këshillit të Sigurimit. Shqipëria në Këshillin e Sigurimit është diçka që askush nuk kishte kurajon ta imagjinonte as në ëndrrën e vet më të guximshme. Vetëm disa vite më parë, sot Shqipëria është në Këshillin e Sigurimit, ashtu si kundër Shqipëria ishte në kryet të OSBE-s, ne jemi një vend i vogël, nuk jemi një vend i madh, ne nuk pretendojmë të luajmë role që s'na takojnë, por ne kemi arritur që t'i japim vendit tonë një dignitet dhe një respekt në sytë të tjerëve që nuk e ka pasur deri dje. Dëgjohemi, respektohemi për aq sa jemi dhe për aq sa mundemi, por ama ajo që për cilën jam krenar është në çdo tryezë ne sillemi si të barabartë dhe trajtohemi plotësisht si të barabartë nga kushdo qoftë. Gjatë vendimit të dieshme pritjes që organizuat ju, ishte dhe zëvendës ambasadori rus, patët mundësi të takonit me të? Kam takuar pothuajse të gjithë që ishin aty edhe nuk e kam parasysh tani konkretisht, por ne nuk kemi absolutisht asnjë problem tonin me Rusinë. Rusia nuk është një vend armik, nuk është një vend kundërshtar. Dhe unë këtë e kam thënë në çdo instancë, jo i Joni, po as edhe i gjithë aleancës tonë, është një vend rival, konkurent, për arsye të njohura të gjeopolitikës dhe edhe gjatë kohës kur ne drejtonim OSBE-n, unë jam takuar me ambasadorin rus, kemi pasur marrëdhënie absolutisht pozitive, natyrisht duke pasur qëndrime të ndryshme. Dhe unë besoj që çdo mundësi, çdo rast, çdo shans për komunikim, për dialog, për bisedime duhet shfrytzuar maksimalisht. Kështu që ne jemi këtu për të bërë tonën, por ne nuk thash, ne nuk marrim përsi për role që s'na takojnë. Dhe ne jemi pozicionuar shumë qartë dhe pas një kujvok në krah të Shtetit Bashkuara dhe të partnerëve tanë të tjerë në anën perëndimore të Evropës. Ndërkohë që sigurisht kur na kërkohet mendimi, ne japim mendimin tonë. Dhe kur flasim, flasim atë që mendojmë në të gjitha instancat. Dhe për këtë arsye dëgjojmë me respekt, besoj. Nuk kemi problemet se natyre, ne Ministria e Jashtme i ka marrë gjitha masat. Kemi disa qytetarë shqiptarë që kontribuojnë në misionin e monitorimit të SBE-s-a dhe të qëndrojnë atje, sepse ky është roli i misionit të monitorimit. Edhe përsëris edhe herë tjetër që ne jemi shumë të nderuar dhe njëkohësisht edhe shumë të vetëdijshëm për përgjegjësinë e pozicionit të ri që kemi marrë në arenën ndërkombëtare fal pranisë tonë në Këshillin e Sigurimit. Gjë që e ndjejmë dhe nga rritja marrëdhënëse e intensitetit kontakteve të tjerëve me ne, por nga ana tjetër ne dimë shumë mirë vendin tonë
pozitën ton, pozicionin ton, qëndrimin ton. Për të gjitha ato që kemi për të thënë, nuk për të të themi kur jemi në kushtet e diskutimet brëndshme, ndërkohë që në qëndrimet tona publike ne jemi të njësuar plotësisht në Shtetet Bashkuara në gjithë të proces. Dhe si bashkëpunëbajtës në Këshillin e Sigurimit, që është një nderë shumë i madh për ne, që jemi ftuar në Shtetet Bashkuara të luajmë këtë rol bashkë me ta, ne sigurisht jemi edhe më të vetëdijshëm për pozicionin, edhe për rolin që do të luajmë. Zë kërëministër, për te i e situatës e tensionuar me Ukrainës dhe Rusis, a do ndërmarë Shqipëria nisëm për të kemi rritin e stabilitetit dhe paqes në rajonin e Ballkanit? Sigurisht që në rolin e bashkëpunëbajtësit ne kemi një avantazh të konsiderueshëm për të shfrytëzuar hapësirën e re që na jep ky duet në Shtetet Bashkuara dhe kemi edhe ne planet tona patjetër. Dhe do bundohemi të jemi të vlefshëm për çështjen me interes të drejtë për drejtë, po themi të vendit tonë, të kombit tonë, që është çështja e qëndrueshmërisë së paqes në rajon dhe e procesit të quajtur përpara të punëve në rajonin tonë. Jo se ne jemi jashtë fare çështjes konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës, kemi sistem jashtë, por çështja jonë drejt për drejt është çështja rajonale. Por më kjo pozicion i që ka marrë Shqipëria, sekretare e Këshillit të Sigurimit, në vend se do të favorizoj ose do të flitë për demokratët e Bruxelles, pikërisht për çështjen e konferencës pranë të qeveritarëve të Shqipërisë dhe për rrugën e nuk ka lidhje me Bruxellin, çështja e konferencës ndërqeveritare ka lidhje me Bullgarinë. Ne dim shumë mirë këtë gjë. Është çështje e absurdit procedural dhe politik. Dhe ne e kemi shtruar në kryetësorin e Këshillimit Kombëtar, duam të dëgjojmë mendimin e gjithë qytetarëve shqiptarë. Dhe në rast se mendimi i qytetarëve shqiptar në shumicë do të anojë nga një vendimarrje e re strategjike për qasjen tonë, atëherë edhe ne do të ecim të sigurt në një drejtim që kemi dilemën tonë për ta ndërmarrë, që është ndarja nga Maqedonia e Veriut, nëse edhe pas presidentës franceze nuk do të realizohet hapja e konferencës, se është e pakuptim që ne të presim në pafundësi që Bullgaria të liroj pengun e vetë, në që jemi një kohë kur flitet për pengje. Maqedonia e Veriut që është realisht peng. Edhe jo mund të vazhdoj pa fund, gjë që është komplete pa drejtë për Shqipërinë që i ka plotësuar detyrat për vite është tani. Nëse ju të plotësonit pjesën e Këshillit të Kombëtar, kësaj pyetje si të përgjigjesh? Kjo nuk është një pyetje që mund të përgjigjem për shkak se nuk dua që të ushtroj asnjë influencë drejt për drejt mbi qytetarët, sepse duam realisht marrë mendimin gjenuin të qytetarëve, sepse janë vendimarrje të qeverisë. Pra, se ka shumë interpretime të gabuara ose të pa informuara, po themi, mbi Këshillin Kombëtar. Këshillin Kombëtar nuk lidhet me çështje që janë përtej vendimarrjes sonë. Janë vendimarrjet tona, për që ne kemi dilema se mund shkohet edhe në një drejtim dhe në një drejtim tjetër. Sigurisht që në një vendim do ta merrnim ose do ta marrim edhe sikur mos jetë Këshillin Kombëtar, por Këshillin Kombëtar na ndihmon që ne të shkojmë në një drejtim ku kemi një bazë shumë inkurajuese që është mendimi i shumicës së njerëzve. Dhe unë besoj shumë që shumica e shqiptarëve nuk gabon. Këtë e kam bindje. Zotëra, më ditën e djeshme gjatë ceremonisë që organizuar në New York, ishte të njëshën edhe kërë bashkjave në New York, dhe ne pamë që kështë vëdhe të atërë në tërë, që në tërë në partë të ceremonisë, o partë të një diskutim të tërë në tërë. Jo, jemi miq me kryetarin e bashkisë New Yorkut për para sa të zgjidhe, jemi takuar edhe më parë, jemi takuar kur ai nuk ishte ende kandidat, jemi takuar kur ishte kandidat,
Dhe elemërova që ne kishim këtë event dhe do ishim të lumtur që ai na begeniste. Ishte në një takim tjetër që ishte për vjetori i 80, mos gabohem, i Michael Bloombergut, i shkretarit bashkisë, dhe u shkëput dhe erdhi për ta nderuar. Është një njeri shumë i veçantë që është bërë edhe mik, është bërë edhe mik i shqiptarëve, edhe për shkak se është mik i disa shqiptarëve të spikatur në New York, për me cilve unë e kam njohur atë. Në një shka për përshirin komentari, për me qëse prej për faksa, dhe në për momentën në shpas, për shështë, në më të konsiderat. Kemi kaluar? Shumë dhe ashtë në fazë e dhjë dhe të rëgjur dhe marrë opinione për tema. Dje kanë kaluar 300.000 pëtësorë të cuar në postës online, është i shifër shumë do me thënëse. Ne do vazhdojmë të presim dhe praktikisht shpërndarja e plot kryet në datën 22 shkurt, si pas atyre që në rakëm posta. Dhe ndërkohë kemi filluar procesimin, sepse është edhe procesimi një historinë vete. Nëse procesimi i plotësorëve online bëhet thjesht, sepse bëhet në mënyrë kompjuterike, procesimi i plotësorëve me postë është çik më i vështirë, sepse do të marrë më shumë kohë. Por jam shumë i kënaqur, sepse reagimi ka qenë pozitiv. Sigurisht është hera e parë, ka plot gjëra që me siguri do t'i bënim më mirë ose më ndryshe nëse do t'i shikonim me sytë e vitit tashëm ose dy vite më pas, do ta bëjmë çdo vit këtë proces. Kemi marrë ndërkohë edhe mendime, vërejtje etj. Si mund ta bëjmë më mirë vitin e ardhshëm, por duam që ta përfshijim opinionin në vendimarrjet e qeverisë gjithmonë më shumë dhe realisht, jo, sepse nuk kemi asnjë arsye të mbasim kohë, të mbasim energji për të bërë proces për vendime që i kemi vetë në dorë. Pra nuk është se ne po ju themi njerëzve, hajde jepni opinion ju, që ta përdorim opinionin tuaj për të vendosur pozitë vështirë të tjerët politikisht. Këto janë vendimet që ne i kemi në dorë, ti marrim, po duhet ti marrim sa më të bindur për vendimin, për kahjen. Dhe për këtë na ndihmon opinioni, se e thash, unë kam bindjen që shqiptarët janë politikisht më të formuarit mes popujve, sepse e kanë politikën sport kombëtare, kështu që si shumica si herë nuk gabojnë kur marrin vendimet e tyre. Kam plusi. Nuk duhet të nxitohem as të flas për para kohe, për gjëra që janë në proces. Ne po i përgatisim dhe me shumë kujdes të çojmë se si mund t'i vendosim në tryezë. Natyrisht dihet qëndrimi ynë, ne jemi shumë mbështetës të dialogut. Këtë e kemi diskutuar edhe me sekretarin, nevojën për thellimin e dialogut me Serbisë dhe Kosovës dhe domosdoshmërinë që me dialog të arrihet në një përfundim të shumëpritur të këtij konflikti të pambarimës. Nga ana tjetër, jam shumë i kënaqur që administrata amerikane ka përqafuar plotësisht Ballkanin e Hapur, është 100% në mbështetje Ballkanit të Hapur, dhe jam i bindur që në muajt në vijim do të kemi gjëra të reja në Ballkanin e Hapur. Kemi folur për Ballkanin e Hapur dhe mbështetja është 100%. Duke qenë se në Tiranë vëmendja më të madhe të vizitës ditore ka marrë takim me zotin Kinga. Tha që nuk u fol për të shkuar. Tre temat kryesore u bën publike tashmë, ishin vjetoria të anët e pak që në bashkë ndajtës me shtetet bashkuara. Kush është e asnjëra që u diskutuar, përveç faktit që ka dhënë një mbështetje për Open
Balkan. Jo, që konkrete, që u shkruar për Shqipërinë. Me Shtetet Bashkuara kemi dy kursi bashkëpunimi në të cilat ka një intensifikim të madh në raport me disa vite më parë. Njëra kursi është kursia e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes, fushën shtarake. Ka pasur gjëra të reja në vijimësi. Jemi duke bashkëpunuar dhe kemi folur për ngritjen e Akademisë Rajonale të Mbrojtjes në Tiranë, mbi bazën e Akademisë sonë ushtarake. Dhe në ndërkohë, Defender 21 ka qenë një histori suksesi që do të përsëritet në BMC, po ashtu investimet në fushën mbrojtjes do të vazhdojnë. Kursia tjetër është kursia e bashkëpunimit ekonomik, ku ne kemi tani një nxitje nga Washingtoni të kompanive amerikane për të futur në Shqipëri. Këto që kemi në proces janë, si thua, ato dallëndyshjet e para. Kemi folur me sekretarin për fuqizimin e bashkëpunimit ekonomik, edhe ka një interes të shtuar nga ana e palës amerikane për të rritur prezencën ekonomike në Shqipëri. Dhe pa tjetër, boshti i bashkëpunimit është ai që ka qënë, është dhe do tjetë. Shqy që këto janë dy kursi të reja që të bashkëpunimit bilateral, për si atë një forë. Nuk e shenë që, zëdera, nuk e di për shkak se keni qenë telepatik, apo keni bërë sigurisht edhe kalkulime të uaja. Keni qëlluar në shenë, kur keni ditur, për shumë, që Sali Berisha nuk do të tonë dhe bja kanë të për të ardhur të dhe të gjithin bashkën do të ardhur të një zepët. Keni një telepati ose një kalkulim se qëfa dhe ndodhi me internetën nëse gjitha dhe të shëtu se do të shkarkovi, dhe këtë fatin e Sali Berisha? Janë telepatira, janë analiza që nuk janë të vështira për të bërë, mendoj unë. Kur ndjek me kujdes dinamikën, por duke qenë se Ilir Meta është në gjykim nga gjykata kushtetuese, unë nuk do doja të hyja në këtë gratë që më ngritë me shumë buzëqeshje. Sepse mendoj që është koha që t'i lidhë gjatë kushtetuese fjala dhe mundësia që të vendosi në vënd nderin e në përkëmbur të kushtetutës. Zoti Kryeministër, keni ju në opinion nëse i takon në letemi një ristrukturimi të organizatës kombëve të bashkuara, të njërës e si funksionon, duke patu parasysh për shumë që në këshillin e sigurimit, më ndër shumë të kishë në kërë dhe në një telefonia, apo dhe vëndet tjera nuk janë vënde antare të përhershme, si për të janë të gjithë në kërtesë e gjithuese. Kanë të luar gati të djetë dite që nga kërinë një të dojtë. Me ndonë ju që më ka nevojë për të gjithare, një opinion. Ja, unë kam parë se të kemë opinione për të këtyre për masave, unë kam dy fakte. Njëri fakt është që vërtet jam kryeministri më i gjatë, por drejtori një vend të vogël. Dhe fakti që jam më i gjatë nuk do të thotë që kam kapacitetin që t'jap mend dhe të shpreh opinione për gjëra që janë shumë përtej për masave të vendit që kam nderin të drejtoj. Kështu që me vetdije për të plot për rolin që kam, për rolin që kemi, unë mendoj që këto janë tema për cilat mund të kemi opinione kur flasim në tavolina për qefin ton, po nuk mund të kemi opinione për t'i shprehur në publik. Natyrisht, unë e thash, kur na kërkohet opinion në tyrezat e përbashta, ne japim opinionin tonë. Kemi
dashur që është ngrohet herës kur kemi ndërtuar skeletin e politikës sonë të jashme si qasje, jo si destinacion, sepse destinacioni ka qenë i fiksuar për i vërtetës kësh në momentin e parë të ndryshimit demokratik. Kemi pasur qëllimin që të sillemi si të barabartë, të trajtohemi si të barabartë. Për sa kohë ne kemi arritur këtë, ne nuk duhet të ngatrojmë vendin që kemi dhe rolin që kemi, sepse pastaj do t'i bënim dëm vetes, do t'i bënim dëm gjithë punës që e kemi ndërtuar me shumë mund dhe me shumë kujdes. Dar de ce nu te fundezi ca masă, mai gândit? Yes. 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 Në asnjë rast. Kështu që si ka humbur gjithmonë, do t'i qëndroj besnik profilit vetë që është të humbas për sëri, kjo nuk diskutohet. Në të përfunduar, në do është kashinë si të rëndësër të mund shumë alancën në zërë të Berisha dhe Zëtnet, kandidaturën e të dy? Alianca mes atyre dy e nuk është potenciale, është reale, është në veprim. Edhe do të intensifikohet në vijim sa më shumë që të përkufizohet në ngjashmëria e tyre në raport me planetin. Në që se ju tha që do njëse me ndryshet e para në fushën e biznesi dhe do të ketë një prezencë të shtuar amerikane në Shqipëri, si pas ju, si do të gjejnë amerikanët drejtsinë shqiptare? Ashtu sekretari kanë vizuar sot, është vetë kjo që rritja e interesit të kompanive amerikane si rezultat edhe i nxitjes së qeverisë amerikane për të parë Shqipërinë si destinacion edhe për rritjen e prezencës ekonomike, lidhet drejt për drejt me rritjen e besimit tek sistemi shtetror në Shqipëri dhe natyrisht edhe tek sistemi i drejtësisë në Shqipëri që është ende në kantier, por që sigurisht është në një proces transformimi, kështu që patjetër që edhe ky është një avantazh.